alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Pacea, mëshira, rahmeti dhe begatita Allahut qofshin mbi ju. Të nderuar teleshikues të TV Ikres, mirë se takohemi përsëri në emisionet tona me tematik fetare. Sipas mësimeve islame, ekzistojnë kohra të veçanta apo të dalluara në të cilat edhe bëhen ibadete të veçanta. Paranesh kemi festën e Kurban Bajramit, në të cilin realizohet edhe therja e kurbanit. Sot për të diskutuar apo për të bashkëbiseduar në lidhje me këtë temë, ne kemi të ftuar profesorin e nderuar Yusuf Efendi Zimeri, drejtor i sektorit fetaro-arsimor pranë Bashkisë Fetare Islame, me të cilin do të diskutojmë mbi temën kurbani dhe dispozita e tij. I nderuar profesor, mirë se erdhët, është kënaqësi t'ju kemi në emisionet tona. Falënderit, mirë se gjetë. Atëherë, fillimisht, i nderuar profesor, ka mundësi të na thoni diçka se cili është përkufizimi i kurbanit? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah, wa ba'd. Allahu Gjalla Gjelalu në Kurani Kerim thot, fësalli li rabbika wanhar, dhe falen namazin për hir të Allahut dhe therë kurbanin. Fillimisht, pas falëndërimeve Allahu Gjellëshanu dhe salavatëve mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam, më lejoni që të shprehi falëndërime dhe juve për ftesën që na i bët dhe të përshëndesim juve dhe teleshikuesit tanë me përshëndetjen islame, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Kurbani ose institucioni i kurbanit në historikun e saj është i vjetër, po aqë sa ekziston edhe njeriu në jetën e kësaj bote. Kjo nën kupton se kurbani si sakrific apo si form e adhurimit të Allahu Gjellëshanu ose në përshoqëri të ndryshme dhe të adhurimit të në thojzat të zotrave tjerë, jashtë Allahu Gjellëshanu, ka ekzistuar në të gjitha shoqërit njërzore, pavarësisht kohës dhe zhvillimit të tyre, ose idealit të tyre për të cilin e kanë therë, por është i njohur në historikun e kurbanit, në historinë e njerëzimit kurbani si një formë adhurimit që nga njeriu i parë Ademi a.s. edhe deri në ditën e sodit. Duke mos dashur të ndalemi në historikun e ajeteve të Kurani i Kerimit që flasim për bijtë e Ademit a.s. po kur Allahu Gjellëshanu thotë se njeni prej tyre ose që të dy ata therën kurban, dhe të kubile min e hadihima dhe njenit prej tyre ju pranu kurbani dhe tjetrit nuk ju pranu. Ajo që unë kam parasysh në këtë rast, du të vërtetoj vetëm faktin se kurbani ka qeni njohur pra që nga koha e Ademit a.s. dhe nuk janë tema e sotit të diskutojmë se cili ishte qëllimi i therjes atyre kurbani. E asë arsyet pse njenit ju pranu dhe tjetrit nuk ju pranu. Kurbani pastaj në historit tjera, në shoqërit tjera, është therë në emrat të tjera, ose për ideale tjera, edhe kjo nuk është temë e diskutimit tonë. Ajo që neve sot është mirë të përkufizojmë, është kurbani në terminologjin e shëriatit islam legislacionit të zbritur nga pejgamberi i fundit Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Nocioni kurban në kuptimin gjuhësor nuk kupton afrim tek diçkahi, në këtë rast është afrim te Allahu Xhallashanu. Tentativa, vepra me të cilën njeriu afrohet në mëshirën e Allahut Xhallashanu, pra është afrim kuptimor, jo afrim fizik. Në literaturën islame nocioni ose kurbani njihet me termin el-udhiyatu. El-udhiyatu rrjedhë nga folja ose nga koha e prerjes së kurbanit, sepse kurbanit pritet mës faljes së namazit të bajramit, dhe thot
minimumi 25 minuta pas faljes së bajramit, respektivisht pas lindjes së diellit, dhe kjo është koha kur fillon edhe salatu duha, namazi i duhas. Pra është një lloj namazi që është sunet të falet deri në para zevalit ose para zenitit. Therrje e kurbanit në këtë kohë e merr edhe emrin udhije, do thotë therrje në këtë kohë kur është sunet të falet edhe namazi i duhas, që në aspektin gjuhësor. Në aspektin terminologjik të shëriatit islam në nënkuptojmë sakrificën ose therrjen e një kafshe për hir të Allahut Gjelle Gjelaluhu në kohën e caktuar dhe me kushtet e paraparo ose të caktuara sipas islamit, kjo quhet kurban. Kurbani si i tillë në esencën e vet është adhurim, është ibadet. Dhe në të drejtën islam ose në shëriatin islam, adhurimet ndanë kryesisht, forma adhurimeve ndahet në tri pjesë. Adhurimet fizike ose adhurimet trupore, si që është për shembull namazi, agjerimi, këto janë adhurimet trupore që detyrimisht kjo formë ose kjo kënaqësi e këtij adhurimi duhet të përjetohet fizikisht me trup. Pjesa e dytë e adhurimeve janë pjesë adhurimet të cilët janë ekskluzivisht nga sfera ekonomike ose nga sfera e financave, siç është dhënia e zekatit, dhe në këtë sferë bie edhe çështja sadakatul fitr, në këtë sferë bie edhe çështja e kurbanit. Dhe lloji i tretë i adhurimeve janë të cilët janë adhurime fizike, trupore, që duhet bëhen me trup dhe që ndërlidhen me aspektin financiar ose ekonomik, siç është haxhi për shembull, se në haxh edhe fizikisht duhet të kryet haxhi, po duhet kusht është që të ketë edhe pasuri, pra mundësia ekonomike për të kryer haxhin. Pra kurbani në këtë sferë bie në sferën e adhurimeve, ibadeteve financiare ose ekonomike që duhet ta kryej besimtari islam. Atëherë, i nderuar profesor, cila është dispozita e kurbanit, e therrjes së kurbanit konkretisht? Dispozita për therrjen e kurbanit sipas doktrinës, respektivisht medhhebit Hanefi ose dietarëve të medhhebit Hanefi, ka dispozitën e vajibit. Pra, vajibi është kategori mes sunetit dhe farzit. Kurse të dietarët tjerë, të shkollat tjera, nuk ekziston dispozita e vajibit, e ato ose është farz ose është sunet i muek edhe sunet i fort. Por, kurbani në sipas medhhebit ton, medhhebit Hanefi, dispozita e kurbanit është vajib, dhe kjo për shkak të argumenteve të fuqishme të cilët i përdor qoftë ajeti kuranor, qoftë hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu xhaleshanu në ajetin kuranor ku thot fasalli li rabbika wanhar, nocioni therr kurban ose prej kafshën është në aspektin gjuhësor, është folje urdhëruese. Wal amru ose urdhri yadullu ila al-wujub, shpihen në obligueshmëri. Mirë po, për shkak se dietarët kanë polemizuar rreth kuptimit të kësaj, sepse po të mos kishte polemika, atër do të qëndroj në kategorinë e farzit. Për shkak të polemizimit që e kanë bëtë dietarët në interpretimin e ajetit kuranor, bie në kategorinë e vajibit. Thot për nga merë alejhi salatu wa salam në hadithin që e transmiton Ebu Hurejra, men kene lehu sa'atan wa lam yudahhi fala yaqrabanna në musallana. Ai i cili ka mundësi ekonomike, financiare, që të therë kurban, dhe falem yudahhi, edhe nuk ka pre kurban, të mos i afrohet musallana xhamies tonë, po e përkthej edhe pse nuk është musallana. Musalla është vendi
ku falet namazi i Bajramit. Sheshi, Ledina, vendi nuk është xhamia në këtë rast. Sepse pejgamberi alayhis salam ka pas princip dhe gjithmonë namazet e Bajramit i ka falë jashtë xhamisë. Vendi ku është fal namazi i Bajramit është musalla. Do thot pejgamberi thot të mos i afrohet, të mos i bashkohet xhamatit të përfaljen e kurban Bajramit në këtë rast me që jemi te kurbani. Në këtë rast vërejmë se ka një pejgamberi alayhis salam shpreh një hidhrim, një shqetësim, bën një vërejtje shumë serioze besimtarve islam. Se ai i cili ka mundësi dhe nuk e therr kurbanin, nuk e afron nga vetveti, por e largon nga grupi, nga xhamati. Kjo është një vërejtje shumë serioze dhe vërejtja serioze nga pejgamberi alayhis salam e ngrit dispozitën, hukmin e shëriatit, prej sunetit në vajib. Edhe pse praktika e pejgamberit alayhi salatu vesselam ka qenë se ai vetë ka prej kurban me dorën e tij që e merr kategorinë e sunetit, por vërejtja për mos therrjet të kurbanit e ngrit nivelin e dispozitës në vajib. Dhe kjo është dispozita pra përfundimtare se hukmi i prerjes së kurbanit është vajib. Ju falënderit, i nderuar profesor. Atëherë, cilat janë kushtet apo rregullat e prerjes së kurbanit? Ose thënë ndryshe, çfarë duhet pasur parasysh gjatë prerjes së kurbanit? Gjatë prerjes së kurbanit, respektivisht, ose fillimisht të filloj me atë se kush dhe si duhet, kush e ka obligim therrjen e kurbanit. Therrje e kurbanit është çështje e adhurimit për njerëzit që janë të pasur, të kategorisë së pasur. Jo çdo kush e ka vajib therrjen e kurbanit. Ngjajshëm sikur zekati, ngjajshëm sikur haxhi. Për dallim prej agjërimit edhe namazit që çdo kush që i plotëson kushtet e obligueshmërisë, që janë shëndoshmëria psiqike, mosha, e kanë obligim të kurbani, kanë obligim vetëm kategoria e njerëzve që janë të pasur. Pra duhet me qenë i pasur. Kategoria tjetër ose kushti tjetër janë disa kushte që ndërlidhen me normalisht ajo duhet jetë psikikisht i shëndosh dhe duhet jetë musliman, janë kushtet palëvizshme në adhurime. Disa kushte që ndërlidhen drejt për drejt me kafshën. Kushtet që ndërlidhen me kafshën janë ato që kafsha duhet të jetë e shëndosh. E shëndosh në aspektin e mbrëmshëm të saj, të mos ketë ndonjë smundje që mund të dëmton ata të cilët e han mishin e saj, dhe për këtë është përgjegjës një mjekët të cilët merren me këtë fushë. Kurse në aspektin tjetër të jetë, e shëndosh është të mos ketë të meta që e pengojnë ushqimin ose që kafsha të jetë e shëndosh. Nëse ka të meta, për shembull, kurbani nuk guxon të çaloj, nuk guxon të ketë një këmbë të pkutur ose të thyer që nuk mund të lëshoj në tokë. Nëse dietarët thonë, nëse nuk e lëshon në tokë një këmbë, po ecën me tre këmbë me vështirësi, ajo kafsh nuk vlen për kurban. Nëse e lëshon në tokë nga pak dhe ndihmon tre tjerat dhe arrin deri te vendi ku mund therrët, atëherë vlen për kurban. Të mos jetë e verbër kafsha, të mos jetë tjore. Dietarët kanë thënë që kafsha nuk guxon që të jetë shumë e vjetër dhe i kanë rënë dhëmbët dhe nuk mund të ushqehet, sepse realisht ajo ngel vetëm kocë dhe lëkurë, nuk mund të ushqehet. Pra duhet i ketë edhe shumicën e dhëmbëve që të mund të ushqehet. Këtu dietarët islam kanë thënë një polemik interesante ose një mendim deri ku shkon logjika e fukahave islam. Kafsha e cila e ka gjuhën të shkurtuar, gjuhën e prerë, dietarët e Buhanifja thotë
Nëse bëhet fjalë për kafshët e imta, pra vdelet dhe dhit, dhe e ka gjuhën e preme, një pjesë të gjuhës të preme, lejohet për kurban. Por nëse është prej kafshëve të mëdha lop, buallica, nuk lejohet për kurban nëse e ka gjuhën e preme. Arsia është shumë interesante, sepse kafshët e imta delet kur kulosin janë barë ngrënëse, kur kulosin barin ushqimin e tyre e mbledhin me dhamë, nuk e mbledhin me gjuhë. Kurse të lopët, të kafshët e mëdha, ushqimin barin e mbledhin me gjuhë. Dhe nëse ju mungojnë gjuhët, o nuk mund të kulosin dhe nuk si të tila për pasoj, nuk vlejnë edhe për kurban. Nëse nuk ka brina kafsha dhe ato nëse ka lindur si e ti, lejohet për kurban, nëse i ka të thyra dhe i ka të thyra në rënjë, do thot, aty ku del rënja, edhe ajo nuk lejohet për kurban, nëse i ka pak të thyra ose një pjesë të thyra, lejohet për kurban. Këto janë disa nga kafshët ose nga kushtet të cilat ndërlidhen me kurbanin, dhe respektivisht me kafshën e cilat therët për kurban. Kusht tjetër është therja e kusht i vlefshmërisë së kurbanit është koha e therjes së kurbanit. Koha e therjes së kurbanit fillon me faljen e namazit të bajramit dhe përfundon para perëndimit të diellit në ditën e tretë të kurban bajramit. Do thotë janë 3 ditë çdo kurban i cili prehet para kësaj kohe. Thot pejgamberi alayhiselam, ai i cili e ka therr kurbanin para kohës, falyu'idhu udhiyatahu. Le të ripërsërit ose le të therr kurban tjetër, sepse ajo nuk është kurban. Prerja e kurbanit para kohe mund të jetë sadaka, por jo kurban. Këtu në treva tona ka qenë e njohur therrja e kurbanit dhe akoma vazhdon. Therrja e kurbanit, sidomos për të vdekurit, natën e bajramit ose ditën e arifeve. Duhet t'ua them një sen, nëse i vdekuri e ka pas vajib kurbanin dhe kalon testament, kalon vasijet t'i therët kurbani, ky lloj i kurbanit detyrimisht duhet të therët ditën e bajramit deri në kohën, përfundimin e kohës. Nuk lejohet therrja e kurbanit ditën e arifës. Ajo që lejohet ditën e arifës, nëse dikush don me e therë një dash ose një dele ditën e arifës, me shpërnda sadaka në emër dhe atë sevapët e asaj sadakaje, në emër të prindit, apo dikuj të afër që ka vdek, kjo lejohet, por kjo nuk e ka emrin kurban dhe nuk ka trajtimin e kurbanit, nuk duhet plotësohen kushtet e kurbanit. Pra, kurbani duhet të therët në kohën e vetë dhe jo jashtë kohës së vetë. Nëse kurbani nuk therët në këtë kohë të limituar, atëherë ka dispozitat të tjera që nuk besoj që nuk kemi kohë për ty atje dhe ne kemi kohë për të therë, por nuk mund të konsiderohet kurban. Çështja tjetër, një prej kushteve të vlefshmërisë së kurbanit është mosha e kurbanit, që është me rëndësi, po bëj përpjekje ti përmendi ato më esenciale. Te kafshët e mëdha, te lopët, nuk lejohet për kurban të pritet kafsha e cila nuk i ka mbushur 2 vite të plota dhe ka hyrë në vitin e 3. Kurse te kafshët e imta, lejohet duhet të ketë mbushur 1 vit të dhit dhe të delet, duhet të ketë mbushur 1 vit. Dietarët thonë, nëse një dele ose një kinxh ka kaluar 6 mujorin e ti, moshës, dhe është rritur atë shumë, sa që kur hinë në kope, në bylikën e dhenve, nuk mund të dalohet se është me vogërë se të tjerët, lejohet për kurban, dhe thamë se qëllimi është të mishi që ajo që ka i dhurohet të varfërve, duhet të dhije se që ka po i dhuron. Pra të moshe e kurbanit është të 2 vjetë të kafshët e mëdha dhe të kafshët e vogla. Të kurbanët e vogla janë kurbane individuale.
nuk mund të kurbani i vogël pra të delet, që të bën ishtirak pjesëmarrje më shumë se një njeri. Një kurban prehet për një njeri. Nuk prehet as për një familje, as për një... Pse për e them këtë? Për shembull për marrë. Nuk mund, nëse burri ka pasurit të ti, dhe vetëm, therë kurban. Në anën tjetër, gruaja, bashkëshortja e ti, edhe ajo ka pasurit dhe vetëm, ka trashëgimia po, ka pasurit individuale të saj. Ajo nuk mund të arsyetohet se kurbani jo është familjarisht. Ajo obligohet me therit të kurbanit nëse ka pasurit. Nëse nuk ka dhe s'ka të shka me rakosët, sepse se ka obligim. Të kurbani i madhë, të lopët, mund të bëhen pjesëmarrës deri në 7 personat. Do dhe të mundet 1, 2, 3, 4, 5, deri në 7, për jo më shumë se 7. Këtu duhet të tërheqi vëmendjen atyre të cilat grumbullohen në një kurban. Të gjithë ata që grumbullohen në një kurban, 5, 6 ose 7, duhet është kusht që qëllimi i tyre të jetë kurbani, therrja e kurbanit. Nëse njëni prej atyre, thotë se unë nuk e kam një jetë kurbani, po du të mërë pakmish për fëmijët, pra i sekonit, atëre ky kurban është i pavlefshëm për të gjithë. Për të gjithë është i pavlefshëm, sepse kafsha është një. Ajo që duhet të therët është një dhe nuk mund të ndahet si kurse të kafshët e vogla. Pra ata që bashkohen në një kurban, duhet të kenë kujdes në grumbullimin se kenë e morin afër vetit dhe me ke bashkëpunojnë në therën e kurbanit, sepse kurbani para së gjithash dhe mbi të gjitha është adhurim, është ibadet me normat të përcaktuara nga Kur'ani, nga Suneti, nga dietarët islam. Këto janë disa gjëra që duhet pa tjetër të di. Ju falënderit të nderuar profesor, ishin shumë me vend disa pikat të cilat i cekët, sa i përket për shembull çështja e therrjes së kurbanit ditën Arife. Kjo ishte shumë e rëndësishme për shkak se edhe kemi pyetje nga teleshikuesit tan, dhe e dyta pjesëmarrja në një kurban të madh në jetën e tyre. Atëherë, meqense jemi në fund të emisionit i nderuar profesor, cili do të ishte mesazhi juaj i fundit për teleshikuesit tan? Mesazhi im i fundit në këtë rast do të kisha thënë atë që ndërlidhet me kurbanin dhe e ka thënë pejgamberi alayhi salatu vesselam për ata të cilët i therrin kafshët. Fa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha. E kur të preni, këtu nuk është fjalë për kurbanin, por përgjithësi, dhe kur të preni kafshët, preni me të mirë. Pra nuk lejohet maltretimi i kafshës në momentin e therrjes së kurbanit. Ajo duhet të therët me mirësi, do thot mjeti i therës duhet të jetë impret, nuk guxon të maltretohet dhe të mos priten ato damarët e kafshës të cilët, ai sistemi nervor, pra të priten damarët dhe jo ai sistemi i cili e dëmton kafshën dhe e dëmton edhe mishin. Dua edhe një vrej, edhe një, se nuk mund krejt përmbledhë një periudhë kohore, por dua të va them një vrejtje, nëse mund të quaj vrejtje. Në momentin e therjes së kurbanit, duhet të përmendet Allahu Gjeleshanu, të thuhet Bismillahi, Allahu Akbar. Vrejtja është kjo, nëse ai që e therë kurbanin, nuk e thot Bismillahin me qëllim, mishi i asaj kafshe ndalohet për muslimanët. Shë nuk e thonë. Plus nëse e thot në emër të diçka tjerë që këtë nuk e besoj të popullata jonë. Haresa e arsjeton, pra nëse ka haru, është çështje tjetër, por nëse nuk e thot Bismillahin me qëllim, që s'du të them, dhe e pret kurbanin ose kafshën tjetër, mishi i asaj kafshe është i ndaluar për besimtarët islam. Pra, mirësia e islamit, mirësia e madhështia
e besimit islam dhe praktikës islame duhet tjetë prezent edhe në momentet e therjes, edhe në momentet e gëzimit, edhe në momentet e hidrimit. Prandaj, inshallah Allahu Xhaleshanu ja mundson çdo kujt që të therë kurban dhe ata që kanë therë Allahu Xhaleshanu u pranoft ibadetet dhe kurbanet e tyre, por të jenë të kujdesshëm gjithmonë me vetë dije se janë duke kryer adhurim e nuk janë thjesht duke e prerë një kafsh. Ju falenderit shumë, i nderuar profesor. Atëherë unë edhe një herë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij emisioni, i nderuar profesor, edhe pse ju asnjëherë nuk keni nguruar që të jeni në aktivitetet tona për sa i përket jetës fetare këtu tek ne. Allahu ju shpërbleft, ju dhasht mira, shëndet dhe shpresoj të takohemi edhe në emisione tjera të radhës. Inshallah. Faleminderit. Atëherë të nderuar teleshikues, jemi në fund të emisionit. Unë ju falenderoj që ishit bashkë me ne deri këtu. Shpresoj që Allahu Xhaleshanuhu t'ju jep shëndet të mira dhe miru të takofshim në emisionet tjera të radhës. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.